اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. My sins are like the highest mountain. My good deeds are very few. They're like a small pebble. I turn to you, my heart full of shame, my eyes full of tears. Shikue stenderuar, nga thesari islamik sot për ju veçuam këshillën me temë Dita e Bedrit, që do ta ligjëroj hoxhi nderuar Ali Shabani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Besimtar të nderuar musliman, në muajin e bekuar Ramazan, në vitin e dytë hijri, kanë gjarë një ngjarje që e shënon historia islame, e ajo është beteja e Bedrit, që e ka marrë emrin prej vendit ku kanë gjarë ajo betej. Kjo betej është prej betejave më madhështore që shënon historia islame. Beteja ku së pari herë janë zhveshur shpatat prej këllëfëve për të luftuar shirku, për të luftuar pabesimi. Besimtarët, kur janë nisur dhe kanë marshuar ka kjo vend, në fillim ka qenë shkaku karavani i Ebu Sufjanit që po vinte nga Shami. Për të mbrojtur këtë karavan, mushrikët e Mekës përgatitën një ushtri prej 1000 veteve. Dhe u nisën në drejtim të fush betejes. Në ndërkohë zbret ajeti kuranor pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur Allahu të premton njërën nga këto dy palët, karavanin e Ebu Sufjanit, ku fshihet pasuria e kësaj dynjaje, apo ushtria që përmarshonte nga Mekja, ku pas kësaj fshihet gjenneti. Pa dilem, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e zgjodhi xhennetin. Në pranitë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam u gjet një nga sahabët i cili e pyeti të dërguarin, tha: "O i dërguari i Allahut, a këtej është xhenneti?" I tha: "Po." Atëherë hurmat që i kishte në xhep i hodhi dhe tha: "Mos më vanojnë për të hyrë në xhennet." Në këtë betejë ku morën pjesë 300 e ca besimtar, nga dhënien me ndihmën Allahut Azza wa Jall. Këtu Allahu, për meritat që patën, dërgoi melek për të ndihmuar këtë ushtri. Edhe së pari u dërgoi 1000 melek që erdhen dhe luftuan bashkë me besimtarët. E në fund, korën fitore. Edhe kjo fitore ishte shumë e rëndësishme për besimtarët në historinë islame. Pasi kjo ishte beteja e parë ku triumfoi ushtria islame, edhe kjo i kishte edhe meritat e veta. Gjibrili a.s. i ka thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: "Çka i konsideroni ata pjesëmarrës prej besimtarëve në Bedër?" I dërguar i Allahut i tha: "Ata janë të ne besimtarët
më të mirë. Edhe Gjibrili a.s. i tha, edhe këta melek që kanë marë pjesë në Bedër janë meleket më të merituar edhe më të mirë në mesin e melekve. Dhe për këtë shkak, për meritat që kanë arritur besimtarët në këtë betej, Allahu subhanahu wa taala i ka shpërblyer me një falje të madhe dhe ka thënë, kam shikuar ka pjesëmarësit e Bedrit dhe kam thënë, bëni që të doni se unë ua kam falur. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين يا الله send your peace and blessings on the final prophet and his family and companions and those who follow him.